pasi Irani pranoi përgjegjësin për rrëzimin e avionit Ukrainas në të cilin humbën jetën 176 persona, qindra mijëra njerëz kanë pushtuar rrugët e Teheranit duke protestuar. Reagimi masiv u nxit nga studentët të cilët u mblodhën fillimisht për të respektuar viktimat dhe mëtej vijuan protestën me parulla kundër udhëheqësve të vendit, duke i quajtur gënjeshtar që duhet të ndiqen penalisht. Protestuesit kërkojnë dorëheqjen e liderit suprem Ali Khamenei. Forcat e policisë përdorën gazin lotësjellës për të shpërndarë turmat. Ndërkohë, presidenti amerikan Donald Trump në një postim në Twitter i quajti demonstratat frymëzuese. Qeveria e Iranit duhet të lejojë që grupet e të drejtave të njeriut të monitorojnë dhe raportojnë fakte nga terreni në protestat e vazhdueshme nga populli iranian. Nuk mund të ketë një masakër tjetër të protestuesve paqësor, as mbyllje të internetit. Bota po shikon, shkroi presidenti amerikan. Sekretari i shtetit Mike Pompeo tha se zëri i popullit iranian është i qartë, ata janë të ngopur me gënjeshtrat e regjimit, korrupsionin, pabarazinë dhe brutalitetin e rojeve revolucionare. Ne i qëndrojmë me popullin iranian që meritojnë një të ardhme më të mirë, deklaroi Pompeo. Ndërsa sekretari i jashtëm i Mbretërisë së Bashkuar Dominic Raab reagoi me zemërim pasi ambasadori britanik Rob McCair u arrestua nga autoritetet iraniane, sipas tij pa arsye ose shpjegime në një shkelje flagrante të ligjit ndërkombëtar. Ndërkohë, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky dhe kryeministri kanadez Justin Trudeau folën me presidentin Rouhani të shtunën duke kërkuar drejtësi dhe sqarim të plot të tragjedisë ajrore.